Edhe këtë brand, Express Roll sjell tek ju personalitetet të dashurat të muzikës e ekranit shqiptar. Tre musketierët e rockut shqiptar ndezin Tiranë. Si shkoi koncerti shumë pritur i Aleksandr Gjokës, Elton Dedës dhe Redon Makashit, se dhe kush ishin të pranishmit VIP. Si ka qenë fëmijëria dhe adoleshenca e Leonora Jakupit, kur do t'a shohim nëse dhe kush bëri befasi dhe emocionoi gjatë intervistës. Pas shumë e shumë thashëtheme, cila është e vërteta e statusit të Ardanitaj. Anita, këngëtarja më e re shqiptare që ka deportuar në skenën ndërkombëtare, zbulon shumë rreth kontratës me produksionin grek. Kush mori in e kush out këtë javë nga Buraku dhe grupi Fama. Këto dhe shumë të tjera të premtë në Express Rose.